Holanda mbyll dyert për emigrantët shqiptar që shkojnë për të kërkuar azil. Ministri për emigracionin Mark Harbers, në një deklaratë për mediat, me zëvendës ministren e brendshme Rovena Voda, u tregua i prerë. First, there's absolutely no chance of getting asylum. Nuk ka asnjë shans për këta emigrant për të fituar azil në Holandë. Edhe nëse dikush nuk kthehet në mënyrë vullnetare në Shqipëri, atëherë do të bëhet objekti një rikthimi të detyruar që përfshin edhe ndalimin administrativ. Sanksionet e ashpra paralajmëroi ministri holandez për ata që synojnë të përdorin këtë shtet për të kaluar në mënyrë të paligjshme në Mbretërinë e Bashkuar. Për ata të cilët ju shkon në mendi që të kalojnë në mënyrë të paligjshme kanalin nga Holanda për në Mbretërinë e Bashkuar, çdo përpjekje për të kaluar në mënyrë të paligjshme kanalin ka vetëm një rezultat, në një biletë vetëm kthimi për në Shqipëri dhe një ndalim udhëtimi për 2 vjet në gjithë zonën Schengen. Numri i shqiptarëve të paligjshëm në portet detare holandeze, të cilët përpiqen të kalojnë ilegalisht për në Mbretërinë e Bashkuar, tha Harbers, mbetet i lartë. Ata, sipas ministrit holandez, përbëjnë më shumë se gjysmën e emigrantëve, të cilët bëjnë përpjekje të tilla, ndërkohë zëvendës ministri e brendshme Voda mendon ndryshe. Vërej me kënaqësi që masat e marra kanë dhënë deri tani një efekt të dukshëm pozitiv në përgjithësi. Për vitin 2018, sipas të dhënave të Eurostat, kemi një ulje në krahasim me vitin paraardhës rreth 20% të kërkesave për azil. Ministria e Brendshme, sipas zëvendës ministres, ka hartuar dhe po zbaton një plan veprimi të gjerë për parandalimin e fenomenit të azilit në vendet e BE-s dhe në zonën Schengen.